nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Ju njoh me disa prej titujve kryesor. Edi Rama kërkon që strategjia antikanabis do të përqendrohet në sekuestrimin e pasurive të grupeve kriminale. Raportohen 50 milion euro në ndosjet e hetuara. Me nisjen e punës nga parlamenti hapet gara e ndarjes së kryetarëve të komisioneve. Partia Socialiste do të kryesojë 5, teksa me SPD dhe LSI do të ndahen 3 komisionet e tjera. Më 15 shtator, drejtuesit e ushtrive të NATO-s do të takohen për herë të parë në Shqipëri. Lajmi bëhet i ditur nga presidenti Meta. 13 bashki në të gjithë vendin rrezikojnë të falimentojnë për shkak të mungesës së buxhetit. Tatimet urdhërojnë pagesën e sigurimeve dhe ujësjellësit. Uragani Harvey ka mbërritur edhe në Luiziana, 20 familjeve shqiptare u janë shkatëruar pronat. Kryeministri Edi Rama ka kërkuar sot nga policia e shtetit më shumë vëmendje ndaj pasurive të grupeve kriminale. Në mbledhjen e task force-s ai përshëndeti punën e bërë në luftën ndaj antikanabisit. Nga ana tjetër, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Haki Çako, nënvizon se është ulur me 25 herë sipërfaqja e kultivuar, ndërsa zëvendës ministra Rovena Voda thekson se janë zbuluar 50 milion euro pasuri. Task Force e ngritur për luftën ndaj lëndëve narkotike do të ketë në qendër të vëmendjes së saj dhe verifikimin e pasurive të cilat dyshohet se vijnë nga aktivitete të paligjshme. Në mbledhjen e radhës, kryeministri Edi Rama nënvizoi se pikërisht asetet e grupeve kriminale duhet të jenë në qendër të vëmendjes. Makina luksoze që sfidojnë ligjin, sfidojnë sigurinë publike, pasuritë e paluajtshme të këtyre shoferëve, në thonjë, që zotrohen prej tyre, që janë të papun luksi në këtë vend. Llogari bankare të pajusifikueshme, biznese të palidhura me një historik rritje financiare. Duhet të nështrohen një procesi kapilar dhe rigoros verifikimi ligjor. Dihet kush janë, dihet ku janë, dhe mbi të gjitha nuk janë as të fshehur. Janë rrugë. Megjithatë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Haki Çako, thekson se ka pasur një kontroll të shtuar të territorit dhe si pasojë është ulur me 25 herë sipërfaqja e kultivuar. Këtë vit në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, konstatohet një ulje e sasisë së bimëve të kultivuara dhe të asgjësuara në masën 25 herë më pak se një vit më parë, por edhe ndryshime të modus operandit në lidhje me kultivimin, duke shkurtuar kohën e kultivimit të bimëve, mbjellja në tokë publike, në terrene të vështira, zona pësira malore dhe në hapësira të vogla parcelash. Zëvendës ministria Rovena Voda nënvizon se në një vit janë evidentuar 50 milion euro pasuri e dyshimt. Për 30 raste janë nxjerrë urdhra bllokimi të llogarive transaksioneve në vlerë totale rreth 3.7 milion euro. Janë kryer verifikime për mbi 1070 persona dhe informuar institucionin zbatuese në përgjigje të 129 kërkesave të tyre, në funksion të investigimeve policore apo procedimeve penale. Po ashtu, kryeministri Edi Rama ka bërë të ditur se do të shtyhet dhe me një muaj monitorimi nga ajri i territorit për të kontrolluar për sipërfaqe ku kultivohet kanabis, kjo me mbështetjen e fondeve të Bashkimit Evropian. Një efektiv policie është prangosur nga shërbimi i kontrollit të brendshëm pasi dyshohet se informonte trafikantët për operacionet policore. 32 vjeçari shpëtim kripe akuzohet për shpërdorim detyre, ndërkohë që po hetohet për persona të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet. Një punonjës policie është prangosur nga shërbimi i kontrollit të çështjeve të brendshme në ministri, pasi dyshohet se informonte kultivuesit dhe trafikantët e drogës për operacionet policore. Nën komisar shpëtim Kripa, 32 vjeç me detyrë specialist për hetimin e krimeve, në komisariatin e Delvinës akuzohet për shpërdorim detyre. Burime nga Ministria e Brendshme kanë bërë me dije se Kripa ishte prej kohësh në përgjim dhe në disa raste ka bashkëpunuar me shtetas dyshuar për veprat penale të kultivimit, magazinimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike në zonën e Sarandës dhe të Delvinës. Efektivi dyshohet se u jepte këtyre personave informacione mbi veprimet policore që kryeshin në kuadër të luftës kundër lëndëve narkotike. Ndërkohë vazhdojnë hetimet për të zbuluar nëse ka punonjës të tjerë të policisë të përfshirë në këtë aktivitet. Shërbimi i kontrollit të brendshëm fton qytetarët që për çdo rast që kanë ndjeni apo konstatojnë se punonjësit e policisë së shtetit kryejnë veprime të kundërligjshme të telefonojnë në numrin pa pagesë 0800 90 90.
Me nisjen e punimeve të parlamentit, 3 partitë kryesore do të ndajnë dhe kryesimin e komisioneve të kuvendit. Partia Socialiste ka bërë të ditur se do të drejtojë 3 prej tyre, ndërsa debati mbetet nëse Partia Demokratike do të ketë kryesimin e 3 komisioneve të tjera, apo një prej tyre do ta mbajë Lëvizja Socialiste për Integrim. Java pas datës 9 shtator do t'jetë intensive për deputetët e dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit, ku do të nisë konstituimi i organeve parlamentare dhe ndarjes së deputetëve në komisionet e përhershme. Kuvendi ka në përbërje 8 komisionet e përhershme për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut, Komisionin për Integrimin Evropian, Komisioni për Politikën e Jashtme, Komisioni për Ekonominë dhe Financat, për Sigurinë Kombëtare, Komisioni për Veprimtaritë Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin, Komisioni për Punën, Çështje Sociale dhe Shëndetësisë dhe Komisioni për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Përcaktimi i përbërjes së tyre dhe kryesive bëhet duke mbajtur parasysh përfaqësimin në të grupeve parlamentare sipas përpjesëtimit që zë në kuvend. Nga 8 komisionet e përhershme, mazhoranca socialiste me 74 deputet do të drejtojë 5 prej tyre, ndërsa 3 mbeten opozitës. Ende nuk ka një përcaktim të qartë nëse 3 komisionet do të drejtohen nga përfaqësues të Partisë Demokratike apo në bazë të përpjesëtimit të vendeve që zë në kuvend, një prej tyre do të drejtohet nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Mësohet se kampet politike tashmë kanë nisur diskutimet për emrat që do të përfaqësohen dhe do u besohet drejtimi këtyre organeve. Mazhoranca socialiste pritet të rikonfirmojë në krye të komisioneve parlamentare emrat që drejtuan në 4 vite të shkuara. Ligjet pritet të drejtohen nga deputetja Vasilika Hysi. Erion Braçë mund të jetë sërish drejtuesi i Komisionit të Ekonomisë, ndërsa Eduard Charsi në krye të veprimtarive prodhuese. Ende nuk është e qartë kush do të drejtojë Komisionin e Sigurisë, i cili për 4 vite është drejtuar nga Spartak Braho, apo Komisionin e Jashtëm, të cilin e drejtoi Arta Dade, e cila nuk u zgjodh deputete për legjislaturën e re. Ndërkohë edhe Lulzim Basha, ku PD ka 43 deputet në këtë legjislaturë, duhet të përzgjedhë emrat që do e përfaqësojnë në komisione. Emër potencial për në krye të Komisionit të Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë pritet të jetë deputeti Tritan Shehu. Luciano Boçi mund të drejtojë Komisionin e Medias, ndërsa emri Jorida Tabakut shihet si mundshëm për drejtimin e Komisionit të Integrimit. Por një komision mund të ketë edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila përfaqësohet me 19 deputet. Pas emërimit të kryetarëve dhe nënkryetarëve të grupeve parlamentare dhe kryetarëve apo nënkryetarëve të komisioneve të përhershme, Parlamenti konstituon edhe organet e reja si Byroja, Konferenca e Kryetarëve, Këshilli për Legjislacionin apo Këshilli për Rregulloren, Mandatet dhe Imunitetin. General Bardyl Kolçaku bën betimin në presidencë duke nisur kështu dhe detyrën e shefit të ushtrisë shqiptare. Ndërkohë presidenti Ilir Meta bën të ditur se në 15 shtator, shefat e shtabeve të NATO-s do të takohen për herë të parë në Shqipëri. Presidenti Ilir Meta ka bërë të ditur se në datat 15 deri në 17 shtator në Shqipëri do të zhvillojë një takim shefat e shtabeve të vendeve anëtare të NATO-s, një aktivitet ky që zhvillohet për herë të parë në vendin tonë. Dëshiroj të konfirmoj qëndrimin tim të palëkundur se çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare, përmirësimi i buxhetit të mbrojtjes, modernizimi dhe rritja e kapaciteteve operacionale të forcave tona të armatosura, përmbushja e detyrimeve dhe përgjegjësive në kuadër të NATO-s, do të mbështeten fuqishëm nga unë për 5 vitet në vijim. Ju uroj shumë suksese edhe në organizimin për herë të parë në Shqipëri në 15-17 shtator të këtij viti të takimit të shefave të shtabeve të vendeve anëtare të NATO-s, një ngjarje e rëndësishme për vendin tonë dhe forcat tona të armatosura. Deklarata është dhënë në ceremoninë e betimit të General Brigade Bardyl Kolçaku, i cili nisi zyrtarisht detyrën e shefit të shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Shqipërisë. Zotojmë nga thellësia e shpirtit, e zemrës dhe e mendjes, që do të bëj ç'është e mundur, më të mirën për të përmbushur me sukses misionin e forcat armatosura të Republikës së Shqipërisë, misionin kushtetues për mbrojtjen e pavarësisë, sovranitetit, tërësisë territoriale. Po ashtu presidenti Meta nënvizoi se në 5 vitet e mandatit të tij do të mbështesë forcat armatosura duke vënë theksin tek rritja e buxhetit të ushtrisë shqiptare. Pasi të mandatohet, vendimi i parë që qeveria e re do të marrë është shpallja e vitit të mbarkombëtar të Skënderbeut. Kryeministri Edi Rama ka bërë të ditur në rrjetet sociale se do të ngrihet një komision i posaçëm për të organizuar dhe promovuar këtë vit. Viti 2018 do të jetë viti i Skënderbeut, është ky vendimi i parë që të marrë qeveria Rama 2, sapo të marrë zyrtarisht detyrën. Lajmin e ka bërë të ditur kryeministri në rrjetin social Facebook, ku shkruan: Qeveria e re e Shqipërisë në vendimin e saj të parë do të shpallë vitin mbarkombëtar Skënderbeut. Një komision i posaçëm do të ngrihet për organizimin dhe promovimin e këtij viti,
ku përveç 550 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar, spikasin dhe 3 përvjetor të tjerë me rëndësi themelore për kombin shqiptar. Rama afton cilin do që të japë sugjerime apo propozime për kalendarin e aktiviteteve të vitit mbarkombëtar të Skënderbeut. Data që do të kremtohen janë 28 nëntori, që është 105 vjetori i shpalljes së pavarësisë, 17 janari ku kremtohet 550 vjetori i vdekjes së heroit ton kombëtar dhe 10 qershori që përkon me 140 vjetorin e themelimit të lidhjes kombëtare të Prizrenit. Kriza politike që ka përfshirë Kosovën nuk ka një zgjidhje kushtetuese. Njohësit e situatës politike në vend thonë se zgjidhja mund të vinë nga presidenca e në rast se kjo dështon, atëherë vendi mund t'i drejtohet zgjedhjeve të reja parlamentare, sa ka që nuk ka ende një datë për seancën e ardhshme konstituive të Kuvendit të Kosovës. Kushtetuta e Republikës së Kosovës nuk parashikon asnjë zgjidhje për krizën politike që ka kapluar vendin me mos konstituimin e Kuvendit. Pas 6 përpjekjesh, deputetët ende nuk kanë arritur të zgjedhin kryetarin dhe nënkryetaret e Kuvendit. Kjo pasi kandidati i propozuar nga koalicioni fituesi i zgjedhjeve PAN nuk gëzon shumicën e votave të deputetëve. Profesori i të drejtës kushtetuese Mazlum Baraliu, në një intervistë për Radion Evropa e Lirë, shpjegon se në kushtetut nuk ekziston një dispozit që parashikon afatet kohore për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Është mangësi serioze e kushtetutës që nuk e ka paraparë një situatë tillë, për arsye se kushtetutë bërësi ka menduar se nuk do të vinë në situata të tilla, ngërçet e tilla, mos frymëzimi i autorizimeve të tilla. Kjo për arsye se vetë posti i kryetarit të Kuvendit nuk është një post i rëndësishëm dhe vendimarrës në kuptimin e ekzekutivit. Ai konsiderohet si një post koordinues i operacioneve më tepër teknike dhe operative, bashkë me kryesinë dhe nënkryetaret e Kuvendit. Sipas profesor Baraliut, një zgjidhje e mundshme mund të vijë nga presidenti i vendit Hashim Thaçi, i cili me kushtetut ka kompetencën dhe detyrimin që të kujdeset për funksionimin kushtetues të institucioneve vendore. Në rast se presidenca dhe partitë nuk arrin një zgjidhje, profesor Baraliu thot se mund të vendoset bashkarisht shpërbërja e parlamentit, që e çon vendin në zgjedhje të parakohshme parlamentare. Ndërkaq nuk ka ende një datë për seancën e ardhshme konstituive të Kuvendit të Kosovës. Kryesuesi i kësaj seance, Adem Mikullovci, ka deklaruar për mediat kosovare se mbledhja do të bëhet vetëm kur koalicioni PAN të ketë votat e mjaftueshme për të zgjedhur kryetarin e Kuvendit. Edhe Mikullovci hedhi idenë e zgjedhjeve të reja parlamentare, në rast se procesi i konstituimit vijon të zvarritet. Propozimi i kryetarit të opozitës Lulzim Basha për tekstet shkollorës falas për arsimin e detyrueshëm ka nxitur një debat publik në radhët e politikës, por që shihet me interes edhe tek prindërit dhe nxënësit të vendit e rajonit ku synohet të mbështetet kjo praktik, si Kosova, Mali i Zi, Maqedonia dhe Greqia. Tekstet shkollore për arsimin e detyrueshëm prej vitesh tashmë jepen falas. Ministra Nikolla në replik të demokratëve thotë se ky diskutim nuk është bërë as nga Ministria Teknike Demokrate, e cila mbajti detyrën për disa muaj. Tekstet për arsimin bazë të jenë falas. Propozimi i kreut të opozitës Lulzim Basha ngjalli një diskutim publik mes ekspertëve të fushës dhe prindërve, të cilët e konsiderojnë këtë si një vendim të nevojshëm, por edhe të vonuar. Shqipëria mbështet 8 kategori të veçanta me tekste falas, por ende nuk është niveli në vendeve të rajonit për të siguruar nxënësve botime falas. Kosova ka 10 vjet që për nxënësit nga klasa e parë në të 9 botimet janë falas, ndërsa në gjimnaze paketa mësimore kushton mesatarisht 50 euro, shifër e përafërt me çmimet në vendin tonë. Maqedonia prej 8 viteve me ligj të posaçëm i mundson nxënësve të gjithë sistemin parauniversitar librat falas, por me të drejtën e rikthimit të tyre në fund të shkollës. E njëjta praktik ndiqet edhe në Malin e Zi, po ashtu edhe vendet fqinje si Greqia, tekstet për arsimin e detyruar janë falas. Ministra Nikolla në replikat e saj në rrjetet sociale ndaj kryetarit të opozitës Lulzim Basha mohoi se librat shkollor të arsimit të detyrueshëm janë falas në vendet e rajonit, ndërsa në fund të deklaratës së saj shprehet se është e gatshme të bashkëpunojë për arsimin kur të marrë zyrtarisht detyrën. Deklarata juaj ripërsërit qëndrimin tuaj se tekstet shkollore janë falas për të gjithë në të gjithë rajonin. Lidhur me këtë, nuk e kuptoj se ku është vëmendja juaj, kur akoma nuk e dini se kjo nuk është e vërtetë. Kjo është për të qeshur. Unë jam e gatshme sapo të marr detyrën t'ju takoj dhe të bashkëpunoj me ju për të folur për arsimin dhe jo për njëri tjetrin. Deputeti demokrat Luciano Poçi tha se librat shkollor falas do të ndihmonin prindrit që nuk kanë mundësi financiar të shkollojnë fëmijët e tyre, ndërsa theksoi se ky propozim mund të konkretizohet edhe për arsimin nëntëvjeçar dhe atë të mesëm. Më shumë se sa shpenzim buxhetor do ishte një gest që shteti shqiptar duhet ta bëjë për fëmijët shqiptar. Në fakt, kur zonja ministre e arsimit dhe ish ministre e arsimit
bën replikën për vendet e rajonit, unë nuk e di kujt i referohet, ndoshta Serbisë, sepse e kanë shumë pikë referuese këto kohët e fundit, ndoshta edhe për këtë rast i referohet Serbisë. Duhet bërë ky verifikimi në fakt edhe për këtë vend rajonit, pasi unë besoj që edhe këtu tekstet janë falas. Deputetja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Kejdi Mehmetaj, mendon se i gjithë procesi tekseve shkollore është kthyer në një burim fitimi për shtëpitë botuese dhe institucionet publike. Ne, si Lëvizje Socialiste për Integrim, që në fushat u kemi paraqitur qytetarëve një plan konkret për tekstet shkollore, ku theksi vendoset tek cilësia, standardizimi dhe çmimet, ku sugjerimi ka qenë tekstet të jenë në pronosi të shkollave dhe t'u jepen nxënësve në përdorim përgjatë vitit shkollor. Nora Malaj, e cila mban ende postin e zëvendës ministres deri në zyrtarizimin e mandatit të saj si deputete, thotë se propozimi është një ide e mirë, por për implementimin e tij duhet të mbiden grupet e interesit. E ndërsa politikanët kanë replikat e tyre, në radhët e prindërve, ky propozim është parë si një iniciativë domosdoshme. Dihet që ajo është lehtësim për familjet. Ka plot familje që janë pafuqishëm për t'i blerë. Si u duket propozimi për tekstet falash të arsimit bazë? Më duket shumë mirë. Tekstet falas? Po, shumë janë gjithë njerëzit nuk kanë ekonomi. Me nxjerrin muajin me një pension. Ndërsa shitësit e votimeve shkollore thonë se debati publik po bëhet në kohë që po sjell konfuzione në radhat e prindërve dhe nxënësve. Version shumë i mirë, është mendim shumë i mirë, por mos bëhet që të vinë prindrit tash dhe thonë ka dalë një version që të jepen falas se nuk na jepni falas. Pra përplasemi edhe me natyrisht dhe përplasemi pse? Çfarë bëhet, çfarë s'bëhet? Se neve aq që shohim televizorin dhe i marrim gjëra shablon të gjitha. Në kryeqytet procesi i shitjes së librave shkollor po vjon normalisht, edhe pse në to shënohet vazhdimisht fluks. Nuk ka mungesë të titujve, ndërsa çmimet janë gati të njëjta me ato të një viti më parë. Ndërkohë maturantët të cilët rezultuan fitues në fazën e parë vjojnë regjistrimet pranë sekretarive. Në fakultete nuk ka radhë dhe as probleme me sistemin. Këtë të mërkur përfundon faza e parë, ndërsa procesi përmbyllet në datën 11 shtator. Kjo e mërkur shënon përfundimin e fazës së parë të regjistrimit në universitete. Maturantët që shpallën fitues në një apo disa programe studimi janë paraqitur pranë sekretarive përkatëse. Në fakultete nuk ka radhë dhe as probleme me sistemin e regjistrimit. Kartën e identitetit e kam 12 vjet. Disa prej maturantëve kanë kryer regjistrimin final, ndërsa të tjerët janë në pritje të ndryshimit të vijës së kuqe. Dega që u regjistrova ishte gjeografia, por preferenca e parë ishin shkencat politike. Meqenëse se të shkencat politike isha shumë poshtë me rend, mendova të regjistrohem te gjeografia sepse ishte edhe një nga pasionet e mia. Si janë procedurat, janë të qarta për ju? Po janë shumë të qarta dhe shumë të kuptueshme për të gjithë. Isha fituesi që në fazën e parë. Dega gazetarisë ishte në fakt preferenca e 10. Po, deri tani vetëm kjo ka dalë dhe po pres përgjigjet për raundin e dytë. Po pres të regjistrohem për nesër se kishte ndodhur një gabim. Dje ishte kolona me ngjyrë jeshile dhe sot ishte me portokalli. Kam aplikuar të parë në drejtësinë, më ka dalë arkeologjia, por megjithëse e pëlqej arkeologjin. Pas regjistrimit të dhënat kalojnë online. Procesi përfundon më datën 11 shtator dhe është i ndarë në 7 faza 48 orëshe. Maturantët duhet të tregohen të vëmendshëm dhe të ndjekin ndryshimin e renditjes së fituesve. 10 vatra të reja zjarri janë regjistruar në 24 orët e fundit në të gjithë vendin. Situata me rënduar shfaqet në Laç, Elbasan dhe në Korçë, ndërsa duket se me rënjën e shirave, por edhe me ndërhyrjen e zjarfiksve mëngjesin e sotëm, vatrat e tjera tashmë janë shuar. Gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin janë shënuar 10 vatra zjarri në disa qarqe. Sipas emergjencave civile, ditën e djeshme në kurorën e kishës së Shënandohut në Laç, ra një zjarri për masave të mëdha. Në këtë operacion u angazhuan 11 mjete zjarfikse nga Bashkia e Krujës, Kamzës, Lezhës, si dhe ato të forcave të armatosura, si dhe 70 efektiv të ushtrisë. Për shkak të terrenit të vështirë është ndërhyrë nga ajri me anë të helikopterit. Në pyllin me pisha në fshatin Poroçan të Gramshit, zjarret kanë qenë aktive dhe mëngjesin e kësaj të mërkure. Për shkak të terrenit vështirë, zjarri nuk është vendosur në kontroll. Lira e fortë ka bërë të pamundur ndërhyrjen nga ajri me helikopter. Zjarri në këtë zonë vazhdon të jetë aktiv. Po ashtu në lagjën Xhami të Peqinit rreth zjarr në një sipërfaqe me shkurra dhe ferra, që po rrezikonte disa banesa. Shërbimi zjarfikës ka ndërhyrë duke shuar flakët. Zjarre janë regjistruar edhe në fshatin Qerre të Pukës. Si pasojë u dosh një sipërfaqe e konsiderueshme me shkurra dhe ferra, si dhe pemë frutore.
ndërsa në fshatin Çast u doq një sipërfaqe konsiderueshme me shkurrë dhe ferra si dhe 25 bagti. Në qarkun e Fierit një zjarr i madh përfshiu një plantacion me ullishta në fshatin Drenov të Mallakastrës. Zjarri për shkak të terrenit të thyer dhe erës së fortë ka marrë përmasa, duke u prapur me shpejtësi. Pas një operacioni që zgjati rreth 3 orë u arrit të shuheshin flakët. Zjarret janë regjistruar dhe në Peshta dhe Gorisht, ku janë shkrumbuar disa hektar me shkurrë dhe pisha. Vatret e zjarrit në parkun kombëtar Bredhi Drenovës në Korçë janë riaktivizuar sërish mbrëmjen e së martës. Forcat operacionale kanë për të mundur që pas një pune që zgjati rreth 10 orë të vënë në kontroll situatën. Nga zjarri u doq një sipërfaqe konsiderueshme pylli me pisha dhe bredh. Mbëdhjetë bashki në të gjithë vendin janë klasifikuar si borxhli të këqij. Sipas të dhënave, këto bashki nuk kanë paguar sigurimet shoqërore të punonjësve, por edhe detyrimet ndaj ujësjellësit. Drejtoria e Tatimeve ka paralajmëruar mbledhjen e detyrimeve me forcë në të ardhmen. 13 bashkit, Kavaj, Poliçan, Rogozhin, Himar, Tepelen, Sukth, Kavaj, Fushkruj, Kruj, Shijak, Libohov, Përmet dhe Divjak janë klasifikuar borxhlin të këqij. Lista e këtyre njësive vendore është publikuar në faqen zyrtare të Drejtorisë së Tatimeve. U vjet re se problemet më të mëdha lidhen me sigurimet e punonjësve, por ka edhe nga ata që nuk kanë shlyer borxhet ndaj ujësjellësave. Drejtoria e Tatimeve ka njoftuar se ndaj bashkive borxhlie do të veprohet duke i mbledhur detyrimet edhe me anë të forcës. Detyrimet që janë akumuluar variojnë nga viti 2012 deri në vitin 2017, pavarësisht e reformës territoriale e cila kishte si synim mirë menaxhimin e njësive vendore, por edhe përmirësimin e tyre financiar. Përsëri 13 bashki kanë rezultuar borxhlie ndaj Drejtorisë së Tatimeve. Vetëm pak ditë më parë, Drejtoria e Tatimeve paralajmëroi se në rast të mospagesës së detyrimeve tatimore, ky institucion do të ndërmarrë masa penalizuese që parashikon ligji dhe që shkojnë deri në sekuestrim të pasurive të paluajtshme. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka mbyllur tenderin për muajin shtator duke blerë 20 milion euro energji. Në njoftimin e publikuar në faqen zyrtare, konstatohet se janë zhvilluar një sër raundesh për blerje energjie, po përsëri nuk është arritur sasia e kërkuar. 20 milion euro janë shpenzuar nga operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike për blerje energjie gjatë muajit shtator. Kjo kompani ka mbyllur tenderin pas zhvillimit të negociatave me 5 raunde për të siguruar sasinë e kërkuar prej 288.600 megawatt, por përsëri është arritur që të blihet vetëm 271.620 megawatt. Do të jetë korporata elektroenergjetike ajo që do të sigurojë diferencën e energjisë që nevojitet për konsum. Sasia e energjisë është blerë nga 9 kompani, ndërsa çmimi ka variuar nga 63 në 80 euro për megawatt. OSHE ka për detyrë që të sigurojë energjinë e nevojshme për të mbuluar humbjet në rrjet. Nevoja për të importuar energji ka ardhur si pasojë e një vere të thatë dhe pamundësisë së kesh që të prodhojë aq energji elektrike sa ka nevojë vendi. Edhe korporata elektroenergjetike shqiptare ka blerë energji me një vlerë prej 7.1 milion eurosh. Në total, kesh ka blerë 115.000 megawatt me një çmim mesatar 62.33 euro për megawatt. Për blerjen e kësaj sasie të energjisë elektrike, kesh ka marrë edhe miratimin e bankës botërore në lidhje me raportin e vlerësimit të ofertave, duke qenë se ka përdorur një pjesë të fondit të akorduar nga kjo bankë. Nëse thatësira do të vijojë edhe në muajt në vijim për blerjen e energjisë, pritet të përdoret edhe fondi rezerv i buxhetit të shtetit, i cili u rrit me anë të aktit normativ të bërë nga qeveria në gusht. OSHE ka blerë gjithsej gati 80 milion euro energji për periudhën korrik shtator. Sipas parashikimeve, stuhia tropikale Harvey ka mbërritur edhe në shtetin e Luizianës pasi goditi Teksasin. Të dy shtetet tashmë po përballen me rreshje rekord të shirave, ndërkohë që janë shënuar të paktën 20 viktima. Pas Teksasit, stuhia tropikale Harvey ka mbërritur edhe në shtetin amerikan të Luizianës. Një rekord rreshjesh ka pushtuar tashmë të dy shtetet, ndërkohë që pjesë të mëdha të qytetit të Houstonit janë në ujë. Më shumë se 20 persona raportohet të kenë vdekur si pasojë e kësaj stuhie, ndërkohë që mijëra të tjerë janë larguar nga shtëpitë e tyre në kërkim të strehave të emergjencës për shkak të përmbytjeve të rënda.
Houston i ka vendosur një orar për banorët e qytetit gjatë natës, për të shmangur grabitjet apo krimet në prona në shtëpitë e evakuuara në qytetin e 4 më të populluar të Shteteve të Bashkuara. Përjashtim nga ky kufizim janë vetëm vullnetarët e ndihmës, respondentët e parë dhe personat që shkojnë e kthehen nga vendet e tyre të punës. Ambasadorja shqiptare në Shtetet e Bashkuara, Floreta Luli Faber, përmes një postimi në Facebook ka konfirmuar se mes rreth 600 familjeve shqiptare që jetojnë në Houston nuk ka patur fatalitete. Ambasadorja informon se të paktën 20 familje janë prekur nga kjo fatkeqësi, që tashmë ka rrëmbyer shtëpitë dhe zotërimet e tyre. Siç ishte parashikuar, presidenti Donald Trump vizitoi qytetin e Corpus Christit në Texas një ditë më parë për të mbikëqyrur dëmin e sjellë nga Harvey, duke i quajtur stuhinë epike. Sipas shtëpisë së bardhë, presidenti nuk do të vizitojë Houstonin për të mos ndërprer operacionet e emergjencës në qytet. Trump ka shpallur gjendjen federale të emergjencës për Teksasin dhe Luizianën, duke lehtësuar kështu kalimin e fondeve emergjente të qeverisë dhe ndihmat e tjera për zonat e prekura nga Harvey. 3 regjisor hollywoodian kanë sjellë imazhet e tmerrshme të Holokaustit përmes një ekspozite të re në Los Angeles. Pamjet janë fotografuar nga ushtarët e kthyer në kameraman profesionist në kampet e shfarosjes ku rreth 6 milion hebrej humbën jetën në duart e nazistëve. Disa nga imazhet më të tmerrshme të mizorive të kryera nga nazistët gjatë luftës së dytë botërore, të filmuara nga 3 regjisorë të Hollywoodit, janë paraqitur në një ekspozitë të re në Muzeumin e Holokaustit në Los Angeles. John Ford, George Stevens dhe Samuel Fuller sjellin një përshkrim të detajuar, tronditës dhe historikisht të rëndësishëm të çlirimit të kampeve gjermane të përqendrimit. The first time that this kind of footage was made, Është hera e parë që këto imazhe bëhen me qëllimin për të prezantuar si provë nëse kishte një farë mohimi për krimet e kryera nga nazistët, shpjegon përgjegjësi i ekspozitës Christian Delage. Rreth 6 milion hebrej humbën jetën gjatë Holokaustit, shumica e tyre në kampet e përqendrimit. Një prej tyre, Dachau, paraqitet në videot e ekspozitës teksa një folës tregon detajet e dhomave të gazit, trenat e mbushur me trupat e të vdekurve dhe grumbujt e trupave të vendosur në tokë. Imazhet janë veçanërisht të detajuara falsyve të stërvitur të ushtarëve, të kthyer në kameraman sipas Delage. Muzeumi jep një skicë të posaçme të ekspozitës për disa nga të mbijetuarit e Holokaustit në zonën e Los Angeles. We should never forget it. Ne kur nuk duhet të harrojmë, kjo është pjesa më e rëndësishme sepse ne mësojmë nga historia, dhe nëse nuk mësojmë kjo ndodh sërish, thot Gabriela Karin, e mbijetuar e Holokaustit. Kjo është diçka që çdo qytet në botë duhet ta shohë për të kuptuar se çdo të thotë të kesh qenë dhe të kesh mbijetuar Holokaustit. Por me e rëndësishme çfarë një vend konsideronte si normale në psikikën e tyre kundër njerëzimit, shpjegon Henry Oster, i cili u mbajt në kampin e shfarosjes në Auschwitz-Birkenau si fëmijë. Ekspozita me titullin Filming the Camps, John Ford, Samuel Fuller, George Stevens from Hollywood to Nuremberg, do të jetë e hapur në Los Angeles deri në prill 2018. 2 milion besimtar musliman janë drejtuar qytetit të shenjtë të Mekës për pelegrinazhin e përvitshëm të haxhit. Dita e parë është llogaritur data 30 gusht, ndërkohë që dita e fundit do të jetë data 4 shtator. 2 milion pelegrin kanë mbërritur në qytetin e shenjtë të Mekës për pelegrinazhin islamik të haxhit, më i madhi i këtij lloji në botë. Këtë vit, dita e parë e pelegrinazhit është data 30 gusht dhe data e përfundimit është 4 shtatori, sipas konfirmimit të gjykatës së lartë të Arabisë Saudite. Për të përfunduar një nga shtyllat e Islamit, të gjithë muslimanëve i kërkohet të bëjnë pelegrinazhin të paktën një herë në jetë, nëse kanë mjetet e duhura për ta përmbushur. Pelegrinët nga Irani do të lejohen sërish të marrin pjesë këtë vit pasi autoritetet vendosën heqjen e ndalimit të udhëtimit për qytetarët iranian drejt Mekës. Kjo mas erdhi pas trazirave të shkaktuara në pelegrinazhin e vitit 2015, ku më shumë se 2400 pelegrin humbën jetën, përfshi këtu 464 iranian. Ngjarja nxiti akuza të hidhura mes dy popujve për ruajtjen e vendeve të shenjta të Mekës dhe Medinës nga Arabia Saudite. Tensionet janë shtuar teksa të dy palët kanë mbështetur krahet e kundërta luftuese në Siri, Yemen dhe në të tjera vende të konfliktuara. Përveç Iranit, Arabia Saudite ka hapur gjithashtu kufijtë e saj edhe për pelegrinët nga Katari.
Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, deklaron se në çdo vit do të investohet në 100 blloqe banimi. Po ashtu duke inspektuar punimet në rrugë, kryebashkiaku nënvizoi se nuk do të ketë dallim në investime mes qendrës dhe periferisë së qytetit. Në çdo vit Bashkia e Tiranës ka si objekt të rehabilitojë 100 blloqe banimi. Kjo duke ndërhyrë në krijimin e këndëve të lojrave apo edhe në infrastrukturë. Deklarata është bërë nga kryetari i Bashkisë Erion Veliaj gjatë inspektimit të punimeve në rrugën Danish-Jukniu në zonën e Saukut. Është një prej 100 blloqeve ku kemi ndërhyrë në Tiranë dhe nëse do të vazhdojmë me këtë ritëm nga 100 blloqe çdo vit, do e kemi Tiranën në ëndrave tona edhe në brendësitë lagjeve edhe jo vetëm te sheshi Skënderbeu. Këndi rekreativ që po ndërtohet në Sauk do të shërbejë jo vetëm argëtimit të fëmijëve, por do të jetë edhe një mundësi më shumë ku të moshuarit mund të kalojnë kohën. Jam 2 herë i kënaqur sepse herën e fundit që kemi qenë në këtë komunitet të parafabrikateve në Sauk, kemi qenë me kryeministrin e vendit ku pas shpinës time dhe bashkë me Tiranën premtuam që herën tjetër ky do të ishte një kantier. Ende pa filluar punë qeveria e re apo pa mbaruar pushimet e verës, po e mbajmë atë premtim. Edhe një herë kryebashkiaku nënvizoi se nuk do të ketë dallime për investimet nga periferia dhe qendra. Kemi hapur disa kantiere, disa të tjerë janë mbyllur, siç është Herman Gmajner. Danish-Jukniu është një rrugë tjetër pak më poshtë. Gjithë zona nga ana tjetër e rrugës Elbasanit gjithashtu po punohet në disa blloqe, rruga Osmëve dhe disa tjera. Dhe besoj që kemi dhënë përgjigjen më të saktë për të mos e lënë Saukun një xhep, për të mos e lënë një periferi, për të mos e lënë jashtë qendrës vëmendjes. Këndi rekreativ që po ndërtohet do të ofrojë mundësi argëtimi për fëmijët dhe hapësirat e nevojshme të çlodhëse për moshën e tretë. Ai kufizohet nga rruga Herman Gmajner dhe Selim Brahja dhe ndërtohet në një hapësirë që ka qenë totalisht e degraduar. 25 vjet punë në mbështetje të banorëve të Mirditës dhe shtresave më në nevojë. Cristoforo Palmieri lë detyrën si arkipeshk i Mirditës duke marrë me vete vlerësimin e njerëzve të saj dhe titullin Stema e Artë nga ana e bashkisë. Në ceremoninë e lamtumirës, Palmieri falenderoi banorët e Mirditës që u bën pjesë e misionit të tij në Shqipëri. Në përfundim të misionit të tij 25 vjeçar, Mirdita ka nderuar arkipeshkun e zonës Monsignor Cristoforo Palmieri për kontributin e vyer në vepra të ndryshme të promovimit njerëzor me aktivitet social për të varfrit dhe të rinjt në veçanti. Me këtë motivacion bashkëi dhe arkipeshkut Palmieri Stemën e Artë. Titulli u dorëzua nga kryebashkiaku i Mirditës në drejt stetaj në një ceremoni të posaçme ku merrnin pjesë dhe mjaft qytetarë. Në ngjumët e barinjve të hershëm shpirtëror Mirditas, Monsignor Palmieri arriti të jap kredibilitet dhe rëmasa shembulli unik kishës Mirditës si ndër më aktivet në të gjitha kishat e vendit e njohur në përkushtimin e saj ndaj popullit thjesht, madje me emër të mirë deri në Vatikan. Në fjalën e tij, Monsignor Cristoforo Palmieri ka falenderuar të gjithë banorët e Mirditës që u bën pjesë e rrugtimit të tij të gjatë në këtë zonë. Në këto vite, qëndrimi mes jush më kanë nderuar. Mirësi e tyre, për çdo shenjë respekti, edhe po të ketë qenë vetëm një fjalë inkurajuse. Monsignor Cristoforo Palmieri erdhi në Mirdit në moshën 24 vjeçare dhe që nga ajo kohë ka dhënë mbështetje për çdo person në nevojë si dhe ka kontribuar në ndërtimin e disa objekteve të kultit dhe arsimore. Ai tashmë largohet nga Rrësheni dhe Shqipëria duke marrë me vete vlerësimin e shumë njerëzve që e njohën. Përfaqësuesja shqiptare ka një problem jo për t'u anashkaluar në kuadër të takimit përballë Liechtensteinit. Armando Sadiku, që është edhe i vetmi qendër sulmues në dispozicion, po kaloi një gjendje gripale dhe nuk ka marrë pjesë në 2 seancat stërvitore. Sfida përballë Liechtensteinit nuk pritet të rezervojë shumë vështirësi, të paktën në letër për skuadrën tonë kombëtare. Megjithatë, ka një problem jo për t'u anashkaluar për Christian Panucci. Bekim Balaj nuk përfshi në listë për shkak dëmtimi, ndërsa Cikaleçi qëndroi në Turqi, pasi trajneri vendosi dorën e hekurt, duke mos pranuar jo respektimin e orarit nga ana e Kavajasit. I vetëm trim në luftë ka mbetur Armando Sadiku. Për fat të keq, 26 vjeçari nuk ka marrë pjesë në 2 seancat e fundit stërvitore. Shkak është bërë një gjendje gripale që sulmuesi po kalon. Natyrisht, deri të shtunën në orën 18, gjasat janë që Elbasanasi të rekuperohet. Megjithatë, problemi është evident, pasi Sadiku është i vetmi qendër sulmues e roli.
Në stërvitjen e fundit, trajneri Panucci ka provuar disa alternativa, duke filluar nga Grezda e Lullaku. Ndërkaq që ashtu si vetë tekniku e deklaroi në konferencën për shtyp të ditës së hënë, në atë pozicion mund t'i besohet edhe Liridon Latifit, teksa edhe me mushej mund të luajë si një falso nueve e stilit të Barcelonës së Guardiolës. Numri 1 i historit kuqezi ende nuk ka kristalizuar formacionin. Megjithatë, vijon të fitoj kredite në të majtë mbrojtjes Hysen Memolla, me kapitenin Agolli që ka gjasa ta nis nga pankina takimin përballë Liechtensteinit, për të rimarrë me shumë mundësi vendin e titullarit në sfidën e së martës kundër Maqedonisë. Dy talentët kryesor të skuadrës tonë përfaqësuese, Liridon Latifi dhe Eros Grezda, vlerësuan maksimalisht përballjen kundër Liechtensteinit. Ata shfaqën dhe theksuan edhe një herë gatishmërinë e tyre për kombëtaren sa herë që të ketë nevojë. Liridon Latifi është një nga elementët më të talentuar në skuadrën tonë përfaqësuese. Ish lojtari Skënderbeut së bashku me Eros Grezdën ishin të pranishëm në konferencën e radhës për shtyp, duke përforcuar edhe më shumë gatishmërinë e tyre për fanellën kuqezi. Çdo sekond të karrierës time, domethënë e kam menduar që një ditë të jem edhe pjesë e kombëtarës. Normalisht çdo gjë që e bëj për të mirën time dhe për me amur synin trajnerit i cili shpresoj që të ma jam ndonjë minutë. Normal, unë gjithmonë do të jem i gatshëm që çdo sekond ta jap për të mirën e kombëtarës. Për fat keq nuk kam filluar asnjë ndeshje nga minuta e parë. Mirë po kam zhvilluar 2 ndeshje me Italinë dhe me Luksemburgin dhe nuk e di tani sa kam arritur të mbush syrin e trajnerëve. Mirë po unë gjithmonë kam dhënë maksimumin dhe tani pres që ndoshta të filloj nga minuta e parë dhe ta tregoj vetëm. Për kombëtarën duhet luajmë çdo pozitë që trajneri na jep. Nuk është ndonjë problem që unë luaj edhe në sulmues ose me sfushor mbas sulmuesit. Domethënë, më rëndësi është që të ndihmojmë kombëtarët dhe kombëtarja të bëjë mirë. Në lidhje me duelin dhe Liechtensteinit me sushor 23 vjeçar dhe sulmuesi Osijekut, nuk e nënvlerësuan as pak skuadrën e drejtuar nga austriaku Rene Paurish. Dy kombëtarë, domethënë që ne do luajmë janë shumë të rëndësishme, por spari është Liechtensteini sepse është do luajmë që të shtunën dhe mendoj që ajo duhet të jetë fokusimi jonë. Spari domethënë duhet mendojmë për ndeshjen me Liechtensteinin. Mendoj që është një ndeshje shumë e vështirë sepse të gjithë kanë në letër e kemi atë ndeshje të fituar, mirë po kemi parë kohët fundit që gjitha kombëtarët, gjitha skuadrat po luajnë futboll të mirë. Pastaj mund domethënë pas ta kalojmë provën, inshallah do marrim 3 pikët me këta. Pastaj do të koncentrohemi në Maqedoninë dhe do të tentojmë të njëjtën gjë 3 pikë. Skuadra jonë përfaqësuese po vijon përgatitet në kryeqytet për të zhvendosur një ditë përpara ndeshjes drejt Elbasanit, aty ku do të luhet përballja kundër Liechtensteinit. Në fshatin Lekaj, në Tuz të malit të Zi, gjendet një muzej rallë etnografik. Një shtëpi muze e vogël nga jashtë, por me një pasuri të paqmueshme nga brenda. Por ajo që ka e bën akoma më të rallë këtë muzej është historia e familjes Ivezaj, të cilët prej 15 vitesh jetojnë brenda një muzeu tërësisht vullnetar në kushte tepër të vështira jetese. Unë ju ftoj të ndiqni bashkë materialin, ne ndajemi këtu, unë ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë. Një shtëpi e vogël një katër e lyer me të bardhë dhe rrethuar me pisha që ndron paksa e veçuar në oazin e saj historik. Jemi në Tuz të malit të Zi, në fshatin Lekaj, aty ku ndodhet një muzej rallë që prej 15 vitesh qëndron i hapur për vizitorët verë dimër. Quhet Muzeu Etnografik i Malësisë, vendi ku është ruajtur thesari i jetës së malësorëve të asaj krahine dhe mëgjerë. Flamuri kuqezi të paraprin drejt muzeut etnografik, fototekës, bibliotekës dhe filatelisë së Malësisë në Lekaj. Ajo është shtëpia muzeje e Shtjefën Ivezaj. Ai është i zoti i shtëpisë, drejtori dhe roja i muzeut, që nderohet në mënyrë të veçantë nga banorët e Malësisë dhe vizitorët. Por para se të shohim këtë muze të jashtëzakonshëm, të pangjashëm me muzet e tjera,
Shtjefni preferon të na njohë me dashurinë e tij të parë, pasionin për fotografin. Merrem si amator prej vitit 1954. Kam provimin diferencial për fotograf me 1968, kurse me 1966 e kam hapë dyqanin e parë fotografik në Malësi, sa që me vështirësina shumë të mëdha kam hapë se unë. Kjo fototek mas fakti duhet të ketë vendin e posaçëm, e cila duhet të bushet krejtësisht janë 2 metra katror. Por është në 6 metra katror. Në një ambient të ngushtë, vetëm 6 metra katror, ai ka koleksionuar një pasuri të madhe me mbi 50 lloje aparate fotografish, mes të cilëve na veçon të preferuarin e tij. E besoj që kite pas lurata shumë të mëdha. Por më u çua ton komi shqiptar, me ton ekspert, e me gjithë ka kanë fotograf, e tjerë inxhinierë. Nuk janë zot me punu sa tjetër. Kjo është polaroid, automatik, për dokumente, i cili ka do veçantëri më të forta se ton polaroidet që kanë dalë deri sot. Pas fototekës, Shtjefni nafton të prekim nga afër kulturën e jetesës së malësorëve. Si kanë rojtur, me çfarë veglash kanë punuar, si kanë luftuar kundër armikut dhe si kanë përballur hidhërimet e jetës. Shtjefni Vezaj së bashku me bashkëshortën Gjystej Vezaj janë 2 nga objektet e gjalla të këtij muzeu, pasi ato jetojnë mes artit dhe kulturës. Dhoma e gjumit, kuzhina, dhoma e fëmijëve, korridori dhe balkoni janë pushtuar nga objektet artizanale të gjitha llojeve. Ata gdhihen dhe ngrysen mes veglave të punës, shpatave e heshtave, armëve dhe instrumenteve muzikore, xhubletave dhe çakshirëve. Vetë jetojnë muze këtu, në kushtet më të vështira, jo po në botë, se besoj se ka kush. Por mu barabar më duhet me marrë pjesë në çdo mbledhje e çdo gjanë të natyrës shqiptare kulturore. Por ndryshe nga muzeet e tjerë, Muzeu Etnografik i Malësisë është i pangjashëm me ta. Është një muze tërësisht vullnetar, i ndërtuar me nismën vetjake të Shtjefni Vezaj. Objektet janë të vëna kudo nëpër shtëpi, në mure dhe tavane. Por kjo nuk e bën atë një muze në kuptimin terminologjik të fjalës. Çdo objekt ka nevojë të pajiset me një sketë ku të shpjegohet ku është gjetur, por se ka shërbyer, çfarë periudhe historike i përket. Zoti Vezaj, kjo xhubleta, cilit viti përket dhe cilet zonë? Nuk mundet të dihet viti, por e di se është e vjetër dhe shumë origjinale, se të Shtjefni Vezaj gjithçka që ka këtu është origjinal. As si vengjan, as se çepi, as se laj, as se preki, kur janë se sa ma shumë me i la e me i pëshinje me so, janë më dopë të bëhen. Kjo është nga Dinosha, ma ka në lurat. Për xhubletën dinë tjertë më mirë se unë, thonë se është 4.000 kusur vjeçarë. Aty gjen me mira objekte, por askush nuk e din numrin e saktë të tyre, për shkak se nuk ka inventarizim. Nuk ka vend për t'i ekspozuar të gjitha ato relike që janë vendosur ku të munden. Këtu është etnografia, e bërzi ka pak se s'kam vend. Shumë çuditshme është që Shtjefni Vezaj nuk kanë miku i popullit shqiptar, duhet me ditë. Por disa peshmojnë sa mik, kur e lanë një muze me kënë kaq vend që 10.000 metra katror jam i zoti me i bush, kretë si që mbushën tjertë muze në botë. Edhe vendosja këtinit, është vendosja e parë që Shtjefni Vezaj e ka vendosë kështu. Megjithatë, një objekt shumë i çmuar në atë muze është pikërisht libri për shtypjeve, qindra faqe të mbushura me emocionet e atyre që kanë vizituar atë. Një fond i larmishëm ndjenjash të përjetuara në muzeun e familjes i Vezaj. Të rrosh në një ambient muzeal është një sfidë mbijetese gati e pamundur, por 15 vite më parë, Shtjefni Vezaj sakrifikoi pasurinë dhe reatinë e tij familjare për t'u dedikuar me zemër këtij muzeu. Hoqi orën ditë e shtëpisë për të lënë vendin një fondi të pasur muzeal të mbledhur nga vetë ai. Unë jam miku më i madh i familjes së mi. Se familja me nuk është fajtor për këtë. Vetë jam fajtor se e punova këtë muze. Po përse vendosët që shtëpinë tuaj ta ktheni në muze? Kam vendosë, më ka hyrë vetëm zemra. Zemra. Sa që
nuk kom të holla tash, sa që edhe 2 orëza do me i punu para muzeut, orëzën e gruas edhe temën. Por mos harro se i kom thonë, zëvan ministri Shqipnis, zotni Zefçunit. Shqitqove more Zefçuni. Jetë o fotografua me heroinën e trashëgimisë kulturore të gjithë kohëve shqiptarë gjithë të dhe kjo. Se s'ka femën në botë. Shikime jetuan këtë muzej më shumë se 2 ditë. Në ato që dikur ishte një kuzhinë moderne, siç na rrëfen Shtjefni, sot janë ngërshëtuar e kaluara dhe e tashmja, enë prej balte, druri dhe metali. Nga njëra anë një sofër e shtruar, saçi që duket sikur është i ndezur, shporta prej thupre të punuara nga vetë malsorët, voza e bolier, nga ana tjetër një frigorifer i kohëve moderne dhe një sobe vogël me 2 plitka, çka tregon mënyrën e jetesës së brezave. Kjo dhomë dikur ka qenë kuzhina juaj. Kur ka qenë kuzhina jonë moderne shumë, të cilë besa nuk kem hagër mishe pilafën korris tjërëve. Tonë ato e kem fitur nëse marrë dhe me bujqësi. Këtun ka të rohet, e herëzohet, e herasohet, se nuk ka me lëviz, e lasht invalide. Me zgjith atyre objekteve shtëpiake, Shtjefni na tregon historinë e 2 prej tyre, për mbajtjen e kripës dhe shportën e barit. Prej barit e ka punua i Kojshi Yni. Në tanë botë, nuk mundet më ozgjet, $1 biliard me lënë se ka push. Mara shuj këgjetja Nica e ka punua, e ka pa te shpia, e i kam thënë, a ka mundësi, mora shemë më lajë këta, po thot mere me gjithë. Maqësori ja ka shit, ja ka lënë jajt pa pare, jaj advokatit në Podgoricë. Kur ja kam pa vetën, i kam tha do më shita, do më falë, jo thot, nuk e me shit e shes, po sa $50. $50 janë kënë si $500 tash. Më da me i lënë, e kam trunë. Se krypa anë kënë gjaja kryesore në Malësi. Sa godit, gjathi, shlina, heja, edhe s'kanë paku me i vunë krypën vëqën ta. Pas ka pash një juaj e dishka këtu, e i pshehina. Shtjefni na tregon edhe zyren e tij, e cila po ashtu është edhe biblioteka e këtij muzeu. E përdori si zyre, këtu në gjinet fototeka, biblioteka dhe filatelia. Biblioteka ka ma shumë se 3900 libra, ka dhe libra muzeale, por librat kryesor para disa viteve të ma dasht me i djegë. Për arsye se Shtjefni Vezaj gjithçka ka pa shqip. Edhe hapet lajmi që një person e futën në burg se bet libra vetë. Ai nuk u futën në burg se bet libra dhe ki politike e qunë në Amerikë. Kur njeva vetë ata, i kam djegë të këty me gruën, librat më të bukurat që ka janë kënë shqip prej Shqipnijet, që janë kënë shqip që kanë parë në Kosovë, e ati i kam djeget. Janë djegë, që ka me bënë, ma mirë më djegë se me kënë i burgosën në i vramë. Me të shumë titujve të mirënjohjes që janë dhuruar Shtjefnit në shenë respekti dhe nderimi, ai veçon një prej tyre për një arsye të veçantë. Marti Sama ja kanë profesori i parë, jam kanë të unë, në parin gjimnastë të Tuzlit. Në korridorin e shtëpisë janë ekspozuar në njërën faqe të murit armët e luftës dhe si për tyre çiftelit e lahutat e malsorëve, për treguar se bota ka nevojë për paqe. Pasi njihemi me të gjithë pasurinë e paqmueshme dhe të papërsëritshme të Muzeut Etnografik të Malësisë, Shtjefni me gjyste naftojnë të ulemi poshtë hijes së arrës për të pirë diçka. Në bisedë sipër, ai na tregon se bashkë me të shoqen janë të detyruar ta kalojnë muajin me pothuajse më pak se 100 euro pension. Asnjë ndim tjetër nga shteti malazez dhe as autoritetet shqiptare, përveç bujarisë së shqiptarëve të diasporës. Vetë mirë me të kresë. Përse Shtjefni Vezaj po jeton kështu, mos e luaj me shpejtësisht. Por për zote më të luajtur me që janë ata psihologësve se Shtjefni Vezaj lirisht. Burrë e grua mbahen me bujqësi. Në njërin krah të shtëpisë ata kanë mbjellë zarzavate. Nën hije shohim disa dhi, pula dhe pollumba. Një shtëpi muze brenda dhe jashtë. I gjithë oborri i shtëpisë është një tjetër hapësirë muzeale e hapur, ku ekspozohen mjete pune, topa lufte dhe objekte guri e druri. Pasi u njohëm me pasurinë e madhe kulturore dhe materiale që Shtjefni ka mbledhur në atë shtëpi muze, ndajemi me të duke uruar që një ditë
këtij muzeu t'i jepet vendi që meriton. Ora News. Aty ku ngjarja ndodh.